në kantierin detar të Sevastopolit, të kuptojmë për Sevastopoli sot nga pikpamja operacionale nuk funksionon më si bazë e Rusis. Pasi hyrja dhe dalja nga Sevastopoli janë shumë të vështira për shkak të kërcënimit të droneve Ukrainës. Ai është pothuajse i mbyllur nga pikpamja operacionale për flotën ruse, kuptohet ato që janë brenda janë duke u riparuar, apo duke u mbajtur, kryesisht përdoren bazat etare që gjenden në teritorin rusi janë për tej ngushticës Kërçit. Pra, dhe kjo, por goditja që u bë në Krime, në bazën, është një goditje vërtet e sukseshme. Kuptohet, ofensiva nuk ka patur pritshmërit e nevojshme. Të pritshmërit që prishtin nuk ka arritur objektivat që objektivat nuk i ka arritur. Kjo lidhet me shumë arsye. E para, duhet kuptojmë që për 2 vjet, për 1 vit e pak, rusët kanë krijuar një sistem fortifikimi të kombinuar në të gjithë vijën e frontit midis Ukrainës dhe Rusis, pra në katër në republikat e aneksuara. Këto vija të kombinuar janë të ngjashme me ato të luftës parbotërore. U janë rendek lidhje, sisteme minimi, fushat minuara, sisteme pengesave mekanike, që mund t'jenë betone, apo mund t'jenë... Pra, kanë krijuar një sistem të tillë i cili është i vështirë për t'u kaluar. Plus, ka disa elementë të tjerë që lidhen edhe me kapacitetin e forcave ukrainase. Një nga elementët që unë e shikoj shumë të dëmshëm në këtë periudhë, ndoshta ka qenë korrupsioni. Pa mundësia për rekrutim. Korrupsioni ka dëmtuar, po të shikoni veprimet e fundit të presidentin Zelenski, kanë synuar në goditjen e korrupsionit, të cilin në fakt ka qenë, kryesisht ka influencuar jo vetëm moralin, po dhe rekrutimin e forcave. Por, rekrutimin nuk janë rekrutuar forcat e duhura, nuk kanë pranuar të vinë, nuk janë motivuar. E nevojshme, që duhem për shkak sepse jepnin lek shefave të rekrutimit, që mos të shkoni, dhe janë shkarkuar të gjithë shefat e rekrutimit në gjithë Ukrainën duke përfshirë dhe ministrin e mbrojtjes. Si dhe disa personalitetet tjera në pushën ushtarake. Kjo ishte një goditje që Zelenski dha për rritjen e moralit dhe të kapaciteteve të rekrutimit. Në të njëjtën kohë, kemi të bëjmë me një situatë ku vërtet ofensiva nuk pati pritshmëritë e duhura, por duhet të kuptojmë që lufta e gjatë është gjithmonë në favor të atij që ka terenin.